kemi të ftuar personazhe që vërtet do ju lënë gojë hapur. Janë personazhe pikante sepse janë personazhe që flasin. E ftuara e parë është një vajzë që flet dhe është rebele, i ftuari tjetër pastaj është një personazh që nuk do ju shkojë mendja, po është ndryshe nga të gjitha herët që kemi patur deri më sot në Why Not. Po dhe ai, në rinin e ti, ka qenë energjik, rebel, dhe sot e kësaj dite e gëzon këtë lloj statusi. Ok, tani do nisim me të ftuarën e parë. Ajo është komplet prerje Why Not. Më pëlqen shumë se është vërtet shumë e çmendur. Paktën kështu e ka prezantuar veten në ekran në një emision shumë të famshëm, ku u spikat shumë, ose më sakt le të themi, për mendimin tim, ai emisioni u bë i famshëm prej asaj. Ajo ka një emër 100% shqiptar. Gjan pak si natyrë grifsh, por le të themi që është edhe vajzë shumë e ndjeshme, ka një botë shumë të madhe, dhe këtu në Why Not, ajo do zbuloj një anë tjetër të sajën. Ftojmë në studio, Shqipe Hysenaj! Nuk kishte si të ndodhte ndryshe, përveç se të bësha princesh aty ku është një mbretëresh. Oh, mon dje, lëpëtis në! Zemër, se me zori të një kapë shlokët, mos më bëjtë të shtrijem si Fifi të lutëm. Të lutëm. Në qofë se do shtrijemi të dyja. Oh, okej. Okay. Mirë se erdhe në Why Not, të dashu komplimentet. Ka shumë dashuri këtu. Ha? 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 Oh, ja, një dosë dashuri e ju lutëm. Okej. Okay.